edhe vllai i madh ka një avantazh kur dëgjoj edhe çokoladë për me mbulsu pak. Dëgjoj se çfarë ka për të vllai i madh. Faleminderit. Lumbard. Për gëzimin e përfitoren në sfidën e kapitenit. Loja nuk ka qenë as pak e lehtë, prandaj të them urime. Pos përgjithësive, sonte të lënë në dorë një fuqi që ndërlidhet me nominimet. Nëse banorët të dërgojnë ty sonte në nominim, ti ke në dorë të zavendësosh veten me një prej banorëve të tjerë, të cilin mund ta qosh automatikisht në televotim. E qartë? Faleminderit shumë. E kuptove? Po, e kuptove.